Muaj më parë, ishim në vizitë tek Nejm Zeqiraj në fshatin Cerkolezi të komunës së Istogut, dhe pam për së afërmi gjendjen e tij se ku jeton. Naimi nuk ishte shtëpi të vetëm personale, mirë po jetonte tek shtëpia e agjës, I cili ja kishte dhënë në shfrytëzim tash e 9 vite. Kjo nuk ishte zgjidhje e përhershme për Naimin, I cili jeton me bashkëshorten dhe tre fëmijët e tij. Andaj, me të marrë informacionet për kushtet e vështira të Naimit dhe familjes së tij, njerëz të vullnetit të mirë dhe humanist, si Beqir Qetaj Loku bashkë me djemtë e tij, morën aksionin e radhës që t'ja ndërtojnë shtëpinë Naim Zeqirajt. Ky është donacion I djemve, uneve që kum bën ndërmjetësimin. Edhe jam I kënaqur që ata po duan me marrë shtëpia. Jemi ardhe, kemi zgjedhë pe 3-4-ve, na ka vlej zemra të Naimi, mi jam marrë shtëpinë. Edhe zëdhash zhoti edhe t'ja marroj mirë edhe bukur e ratuat me familje. Shumë falenderoj se zoti kur më sut. Unë kum ka përsy shumë situata ndoshta desha e marrë këtu, po kur më kanë bunë njerëzit mirë dhe më kanë dhonë pare, më ka dohë si më mi falë. Edhe tash qatë iniciative kom me mujtë mi unë I mu tjerëve, po shumë mirë që edhe djemët I jonë qatë I rani, edhe ta kanë shpred dëshiren, mi u marru njerëzve sot mundë në shpija kështu, sot kanë mundësi. Po, a kene me vazhdu prapë që me përzgjendo një familje tjetër në nevoj? Me siguri po, vesh po duhet gradualisht se Jo në dhe nevoja tjera, nuk jemi qaqë. Jeti shala dhe zoti u vjep shëndet. Falimderit shumë për juve. Falimderit shumë. Na imi t'ju uroj suksese në shpi, në familje, shëndet, tanat, mirat. Shala e bja zoti. Shumë falimderit për juve, shala zoti si u kur. Bolle kom se tash e di që jem shpiteme, jem rahat. Azlan, ju jeni djali I madhë. E lokut në këtë rast, cilët veç familjarisht keni marrë iniciativën me ndërtu këtë shtëpi. Tregon fillimisht çu ndihesh kur ju ndihmon njerëzve në nevojë. Po kjo është iniciativa e lokut, e babës, edhe vëllezërit kanë shprehur dëshmëri, edhe kështu sado pak më do ndihmë njerëzve që më të vërtet kanë nevojë. Inshallah pronari ekzon, kaç kisha. A do të ndërmarrni iniciativa edhe të tjera? Padyshim, se kjo nuk është edhe para, po edhe për tjerat do të jemi edhe kisha pas dëshirë më kone edhe një organizim edhe më I lartë edhe më I madh I njerëzve që më kontribu për njerëz që më të vërtet kanë nevojë, më bëndim, më japni ndihmë sado pak. Kjo është një ndihmë solide, po shpresojmë të armen më kone edhe më të mëdha. Dita kur u vendos temeli shtëpisë ishte ditë shumë e lumtur për familjen Zeqiraj. Por nuk shkoj gjatë dhe me një punë intenzive, ndërtimi I shtëpisë përfundoi dhe me datën 31 dhjetor 2020, pikërisht për natën e vitit të ri, donatori Beqir Qetaj, bashkë me stafin e radio televizionit Fontana, shkuan për t'ja dhuruar qelësat e shtëpisë në ijë. Urime qilësat e shpis, urime për vitin 2021, I gëzofsh me familje me kapash. Falemi në shumë, e mera të rritë dhe ty, isha dhe së tukë zote kur. Ditë më të lumtur për Naimin dhe familje ti nuk ishte, se dita e 31 dhjetorit, kur hynë në shtëpinë e tyre të re, për cilën kishin ndryuar shumë ko. Për familjen e Naimit, tash më jetesa është më e letë, për shkak se kanë shtëpinë e tyre. Familjen Zeqiraj e uruam për shtëpinë e re dhe rrugën e vazhduam për tek një grua e cila jeton e vetme. Mirë po, që pavarësisht moshës dhe shëndetit jo të mirë nga njëherë, ajo e gëzon çdo ditë të jetës bashkë me familjarë të tjerë që jetojnë afër saj. Është kjo Zoje Haxhiaj nga Rakoshi, të cilës shumë bamirë si kanë ndihmuar duke ja ndërtuar një pjesë të shtëpisë, duke ja siguruar drut për stinën e dimrit, dhe duke I dhënë edhe para për të pasur mundësi që të blejë barnat dhe për nevoja të tjera personale. Muaj më herët, kur patim realizuar kronikën me datën Zoj, ajo kishte kërkuar që të takoj Bacin Zeq, dhe atë ditë, pikrisht Baci Zeq shkoi në vizitë
tek Dada Zoj dhe ja dhuroj një donacion prej 200 euro nga Hasan Gajeri nga Juniku. E që shihe? A je gjall? Ha? Edhe pak jo, po edhe shumë. E që shihe? Gjall, s'ka je. A je mirë? Mirë, që shihe ti bëthi dhejt. Ha, kush e mune? Bëthi dhejt. Bëthi dhejt. A, halazoj me mira. Që shihe? Mirë. A je ljodhë, që shpo kalon? A je zavit për dimën? Po, mirë. A ke bo drumë, a ke bo? Po, drumë ku më bojë, po. Pak gjoku, po më nërëne. Ka tensioni pak, ha? Po, shumë, ha? Më dojë, po, shtashë në virim ka qurë. Të mjeku, po shtrejtë. Shtrejtë? Të privat? Privat. Privat. Po, po. Shë do të në dy herë e më konë 400 euro. Dy herë e konë 400 euro? Po. Për zemër, a? Për zemër. A tash a je mirë? Pa i po, që tash më ka thonë pak ma mirë. Mhm. A di një mërë më nga atë më stutë me. Që shiki punat? Mirë janë. Mirë. A po he kesh me këshyrë ju? Jo. A po të një mënë kusha, po vjenë kusha? Po, më një mënë në dhirë i shushje. Po të këshyrin? Po. Ti e këshyrë vetën? Po. Ha? Unë herë, po, alo. Halazoj, ti pedin që unë jem bacazec? Po, bacazec bashkë. Unë po të shodhe në televizor. Po, ha? Po, i këmë thonë në dhirë, dhe më shku në ditë. Po, më ardhë ditë. Më ardhë ditë. A konë e minja të une? E minja? Po. Po e gruja vogël. Po. Tani më kalzoj. Tha jo, tha batizesh, tha vjen, tha të une, me grua, me fmije, po. Qashtë. Hasan Gajeri, pe Junikut. Po. Mi ka që 200 euro. Njërës. Më t'i pru ty, a im ka thunë me t'i blet drumë. Unë e thash jo, du mi a që pare, le t'bon qka të dunë? Ani falimi njerës, pejtina i rritë njera. Zotë e shpërbleft. Kush ka shtre dorë për mu që nuk ja kumë hupë nimin. E dru, a ki dru? A ki dru bëllë? I pasken shupë aty? Po, edhe që aty e kumë marua, e kumë në veri më ka marua, kumë bli harqin, në veri më ka marua. Shupën, a? Po, shupën. Pletë dru. Mirë. Platë. Mirë, halazoj, unë për t'jepi përët, Hasan Gajeri pe Junikut. Nësa që t'ashin konta të Junikut. Junikut, a? Po, loj. A t'ka një mu, gjo? Po, një shinerë mi kalonë dhe senë dhe. Qëri pesë? Falim njerë të rritë njerë aty edhe aty në. Tonë dhe? Tonë dhe. Qëre, s'ka jonë shqiptarë, u vëhtë për i zëtë zëtit. Që, i hangësh me të snosh. Faliminerë. E ti vle që ka dush, dru pas ke bëllë. Pa, vishë vëllaj për mjekë. Për mjekë, a? Po. E rrimë aki, rrimë, struj? Po, a? Po, më ka pa orë struj. Ka pa orë struj, a? Po, më kanë thonë, ka vjetë halë a struj. E qërë më të zëtë, që ta bandera kretja këmë shu privat, se më fa ditë se privat, se kësha në shu. Edhe aja tje, dejnë e shpinë atje. 600 euro më ka në rëstruj. Po, a i ke lo? Ju. A lo, a? Hështë të të njërën të. Asë më se u loj hiqë? Jo në orë dhe keku. Po? Që të një ditë në djallëri dhe një... Ma i moshëm. Tha hollë, tha na jem keku. A që ka pëdoni të unë? Që ka ju një kynë, ka lip një të unë. A pa i porët, është qëri. Êshtë më fa, di që është privat, se kësha në shumë. Êshtë po, për shtetë, që to se pi marë për ndzije ka paka, dhe? Po, po. Edhe, është i kësha do për gjysë, edhe i kësha lo. Êshtë për shtetë, jam. A për privat, është me mora i pare për i tukë shtemë e ju. E, sënë të adicionon të vitit ri?
Vallohi, nuk e kum dit, po më kish kaldua, ja. Ku do me prit vitin e ri? A, të nveri, vëlla. Të nveri, ja? Po, pëse s'pajthira ta musafir, këtu mja u boj muhabek. Pa, i... U zdi. No, është ma mirë atje. Ma mirë, më t'gashem. Po, reja ti, a ju shio. Po, po. E arë govoj kashleja. Mirë. Halazoj ditën e mirë, bofsh? Po, ditën e mirë. E urime për vitin e ri? E urime të në shqiptarë. Sa vjet i bune, 60? Jo, loj, 87. Ja, ja, habit. Jo, ja. Jo, ha? Jo. Në qënë, bofsh? Amen. Ditën e mirë, bofsh? Ditën e mirë. Urime për vitri? Urime dhe juve e gjithë shqiptarëve. Edhe gjithë ata që e nimojnë, Halënzoj, indimov zotja ta, në këtë rast, apo të kujtojt jemi konë edhe me atë halil këllmendin, të ti kemë pru dhe pare një herë që ati. Po, po. Apo të kujtojt, një konë të një të kemë më shku dhe me në verin. Jo, jo, nuk harroj. Edhe gjitha ta që ndihmojnë, zotja ndihmov të atyne në këtë natë të vitit e rritë. Maspore, si u shkim kështu e më kanë kallë frigidera, që to e pisha dhe mi letë që ati. Edhe kësha më shku mërë bukë trafik që ati. Po? E thash hajde dhe më dojë. Kur shkolla, mirë dita shkolla. Kur për shkoj atje i shmurë shë borë, i zadrugës atje e pletë. Gjë, po më thotë një këshi, poja, poja, dhe të ishtë të tonë. Thash po në dole më mërë bukë, gjitha bukën e. Ajo gazetarja të një mëmë i venën. Kur se holla di më fullti, shala i gujnë e kom. Pse zdi? Kur fullën dikushe, dikushe, është një kryptarë ka të unë që të, a ishtë të sru që shtu, u avita fulla. Dhe shka e dollë, shala i ndollë për sru, i thësh, Breje të omblin për prishët, se mund ka njëdhë pas të vëllëp shtu. E di, pes so pa lëp t'i ka njëdhë. Po, po. Dhe t'i këshyrësha? Po, këshyrë. Ato dhe në luft të fej për meni. Por ato në luft, dhe që to mas luftë me t'i vijet, djem ton. Po, la djem ton, edhe nuk është i lakë t'ishtë. Jo, a. Ja. Së gjithë, kur ma mirë më së gjithë t'ishtë? Jo, jo, a e të në shku. Urime vitiri. O, urime dhe juve tonë. Pretë shumë. Edhe krejt, qka ju në jashtë, zotë ju një moftë. E urime dhe atyne, e së për ditët e. Edhe një herë ditën e mirë. Ha, ditën e mirë rruga morë. E kushto e përshëndetëm këtë grua mja fisnike, duke ju rrua shëndet dhe gjithat mirat. Familja e Beqerqetaj, do të vazhdoj të ndihmoj njerëz në nevojë. Ky nuk është aksioni fundit që kanë marrë kjo familje, bashkë me Radio Televizionin Fontana, të cilët janë përkras të çdo aksioni humanitar.